Mirdita, situata e COVID-19 në vëndin ton vion të mbetet serioze. Ndaj edhe një herë, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtje Sociale i drejtohet të gjithë qytetarve dhe bizneseve që të jenë të kujdesshëm në zbatimin e protokolleve të sigurisë. Respektimi i distancës, vendosja e maskës, higjena vetjake dhe kolektive janë mënyrat e vetme për të frenuar përhapjen e COVID-19. Në 24 orët e fundit, nuk e kanë fituar dot betejën me sëmundjen 4 qytetarë. 2 prej tyre, 57 vjeçare nga Shkodra dhe Dibra, një pacient 75 vjeçar nga Durrësi dhe një paciente 81 vjeçare nga Tirana. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjarëve. Situata në spitalin infektiv vion të paraqitet e rënduar. Në 24 orët e fundit ka shtim të pacientëve dhe në mosha të reja. Aktualisht janë të shtruar 72 pacientë në këtë spital, 8 pacientë janë në terapi intensive, ndërsa 4 prej tyre janë të intubuar dhe në gjendje të rëndë. Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 420 testime për të dyshuar me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 83 raste pozitive. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon: 38 raste në Tiranë, 12 raste në Beratë, 6 raste në Durrës, nga 4 raste në Shkodër, Elbasan, Vlorë, 3 raste në Kruj dhe Kukës, 2 raste në Urën Vajgurore dhe në Përmet, dhe nga një rast përkatësisht në Lezhë, Mirdit, Gjirokastër, Burqis dhe Himar. Në 24 orët e fundit, janë shëruar 65 qytetarë, duke e quar numrin total të shëruarve në 1.926 që nga fillimi i epidemisë. Në vëndin ton, janë aktualisht 1.415 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Kruj dhe Durrës. Ministria Shëndetësisë dhe Mbrojtje Sociale apelon edhe njëherë për më shumë kujdes gjatë pushimeve dhe sezonit turistik. Mos e ulni vigjilencën dhe respektoni rregullat e higjienës. Pastrimi dhe dezinfektimi duhet të zbatohen me rigorozitet të lartë në bare, restorante, shezlone dhe çdo ambient. Stafi i shërbimit në kontakt me pushuesit apo vizitorët duhet të mbajnë domosdoshmërisht mask. Nëse dyshoni se jeni i prekur ose keni shenja të sëmundjes, duhet të qëndroni të izoluar dhe telefononi në numrin e urgjencës kombëtare 127. Ministria e Shëndetësisë ka vënë në dispozicion të qytetarëve linjën e gjelbër 0800 20 20 për këshillim psikologjik apo për çdo informacion në lidhje me COVID-19.